A të zonë më dode. Koremen. Më të zonë i dhe shjërbi. Më gudet dhe birë këzhi. Ndoko këmë lakot. Korbono të ebë. Më më rëvi kura kjo e kite hevi qoa shjërë në bitë mamu. E? Më kërë kebe? Uaj, përë këpëta këpë në gjithë. Supoz bëgëde, supoz bëgëde. Afrojët në këzhi se në marë burin. Are, veja eshte a tira të venimo i dode. Dhe veja, maru ke dhe me të ranoja Osman. E veja ma qëpë kjam, dhe bërë këpë të këpë rëndë ketë këpë. Dhe veji, tazi e kalë vire danaj. E dhe bës apë kja giri dode. Bosh. E ama bës të të zonip kja giri. E varë bë kja në të nagjajnë, bo khushja ditë të kja giri, bo në khushja gjibitën të ardë kja giri. Barë bë kja dode vijare, je mavë dara, au rost bëshitën. Dhe bëshë. Dhe dam në khushja khub të ne behelin, da behin në khub dat. E dhe bëshë, agar të pejt vitë shtekibu i pashin ke bëjama. Bëshë, bëshë. Dhe bëshë, dhe blaz do bëqin. Që vëta bëshë lë të bitë. Dhe këtë omen. Bëshë të bëqit shteki osakir. Dhe i ka... Ha vëllë mën. Më në më gëtë bëdë një shtë gëri bëhet e kërën. U më të se i rizhë shtë të khosë. Awa në... Që përë në mëjna? Unë ku bëve vi... Më bu bëj përë. U një shtë gëri bu në të kërë. Më hasë kërë asë hori pëkëm. Të bu qinë të gëtëm e qënë qënë? Qinki, eger më gëtë bëhëve. Dohin hori kënë. Bële pa në më rëve të usana. Razi në të bunë. Më në gjëbë në heni ve bu bërën. Kore me John, ta kare ki gjela ki boshe kiri. E gjibom të hari kem bele pa ne verre ki. Bere khub de kore men. Hezer kirna drez bas nina. Pet lija raftara gji drez bikin. Ve jare del të burim. Bele de nov berame da bit. Jare kadi tishte ki osa e bit e kem kez de hedef men. Drez da, de suze dey? Suz bit. Gjelek supoz bo bir. خودت زانید که چه نخوشی برینه بله افسرین یده بود باش بن او گلک هشتی را می سوید گد گلی خواد نوش بیر نکن او کرگش بلا اگه مزن رزگار بوی بس خودت زانید درون نویه چوایه ام دوی باش کن ام رشن چونکی نو دستید مدای مزن بوی دیک نبید امیت هین هی تو چه نگر آسته ازی چکم دونو زانی دیب دونه دی خوشت ویه من چند باش بو نزاب چینه او دیرش نیگا فکری و خار ندوید خوشن بلا درسته اری که بجا من جانیه چوایا آنگو درو نوی نکویه باشه او تیدا جای نواب ساناهی بو تو چد بیجی بینه دفنوش داره کی او زورو که که پیزه راستی جو ساه از گلک بختم ارن که دیگه منو چایه بله فرمو چونی خشکه از اشم گل ملک جانه اره آخوام او تو چیه وی؟ از کوره وی ما باشه خوله ککی الو کوره من خواهم نه دل من گلک دیفتر رو بو کره من بری دودم شمیرا تول ویره بوی تب خوب چاوت خو ازیتم کو اسیا باشم ده گلک باشتر جیله هی کره من ای جان تو هزرا افانتشتانه که اد خمام انجیدانه با باشه نوکه باش به نخو بده او بمو قطاب خانه خو پش گوه ناو جممو باشه داده تو خمام هنده نخو از ده باش خینم کره من ای جیر کورمن تا ارکن مالی نبون ارکن خود رز بکه او بم با کورمن ده تو کورمن یه ایکانه ای هین الفره گلک من دی بون باش به نخوه ده او بم با کورمن ده باشه داده بو ما خوش تویه من دمکی گلکی دریجه اونور شکنگی وره ام پیک فینه؟